jebi to danat, jebi Kosova, jebi to danat, jebi Kosova. Përshëndetje miq të dashur të televizionit DTV. Sot do të luaj Kosova bashkë me Lituanin. Kjo do të jetë ndeshje miqësore dhe pritet të mbahet në stadiumin Fadil Vokri këtu në Prishtinë. Do të jetë ndeshje miqësore. Këto dy shtete nuk janë të takuar asnjëherë më parë. Mirë po, çfarë do të ndodhë do ta shohim vetëm në orën 20:45 minuta. E çfarë mendimi kanë qytetarët sa i përket kësaj ndeshje, e shohim tani vetëm nga përgjigjet e tyre. Isha la fitan, që të sferën s'po di. Me kam pëllu... E rezultate është pritni? Rezultate 5-6. Për Kosovën. Kosova, isha la mëra Allah. Hajde të kaloshe mirë. Unë presme me fitue Kosova. Qëfa rezultate? Rezultat normal me konën 2-0. Për Kosovën. Ishola? Ishola, pa ishola e që. Sa ta e në slava, ta e njerëz më të poshtë të shkose ata. Shpresojmë se fito Kosova. A ke parashikun dhe një rezultat? Ja, ja. Jo? Ja. Afde, falj, bre. Yes. 3-0. Për Kosovë, normal. Sot është ndeshja Kosovë-Lituani. Qfar rezultate shpresni? Po presim rezultate pozitive, të shohim tash sa janë përgatitur edhe sa ja vlejojnë kushtet atmosferike. Po për rezultatet? Rezultatet po besoj që kam qenë 2-1 për Kosovën. Falë një pyetje. Po, ndani. Sa do të ndjeshja Kosovë-Lituani? Po. Çfarë rezultate shpresoj? Besoj që fitojnë, më të mirë janë Kosova, po. Po për rezultate a ke? Ua, s'di çfarë thon 2-1, besoj që do të ecim. Për Kosovën normalisht. Po besojmë, po kem çaf s'po ku ashtu. Sot është ndeshja Kosovë-Lituani. Do të shqiro. Çfarë rezultate është prisni? 2-1 për neve. Për Kosovë? Po. Faleminderit. Kalani mirë. Sot është ndeshja Kosovë-Lituani. Çfarë rezultate është prisni? Fitore! A ke parashikuar ndonjë rezultat diçka? 2-1. Për? Për Kosovën. Po a mendon që do të zhvillohet për shkak të kushteve atmosferike? Ja, po, po, në zhvillohet patjetër. S'ka hish, s'ka dert. Me fitu Kosova, dhe me thonë. Me fitu gjësysh, da në shtam ka këthi e mbara. Me shiku përra dhe nuk e di i tash. Të la fitën, vish ma përra Kosova, kam qef. Ma Kosova. Po, a mendojnë që do të zhvillohet për shkak të kushteve atmosferike? Po. Po. Faleminderit. Kalu shimir, mos falem. Pa me siguri po. Çfarë rezultate është po prisni? Pa isha Allah një me zero bile. Për Kosova? Takën po, normal. Po, besoj. Çfarë rezultate është prisni? Po presim që po fitojmë, po tash po këshyrim. Sot është ndeshja Kosovë-Lituani, a du ta shikoni? Edhe çfarë rezultate është presne? Jo, a me shiku, jo. Se? Se, në televizor, po. Në televizion? Nuk lejojnë, se bet... Në televizion, vetëm nga shtëpia. Unë e për cilë sport, im sportist këtë i moqëm. E çfarë rezultate është po presne? Pa. Kush do të fitaj si pas jush? Se dhja i kanë për pika, dhe është mishësore. Mishësore është? Mishësore, fitojnë të ndë. Po, leshën të luën, në gjenë bashkë mirë, të rusim fillim. A ke para ponë do një rezultat? Sa me sa do të mbese? Po, 3-1 për të ndë. Për Kosovën? Po, për Kosovën. Po shpresojmë, falimderit shumë. Ne. Jemi të danët, jemi Kosovën.